pasi është çuditshme se si në 40 persona, vetëm emri Arjan Tasës arrin të shpëtoj dhe vetëm ai nuk dërgohet në gjyq, pavarësisht se ai është drejtues i komisariatit, aty ku ka ndodhur edhe fakti penal, duke qenë që ishin mbjell rreth 7000 rënë kanabis, por ishin më shumë sepse operacioni policisë Vlorës dhe i prokurisë Vlorës në atë kohë ishte i shtrirë në disa muaj dhe për këta 2 muaj janë diku te 12000 apo 13000 rënë kanabis të mbjella pikërisht në këtë zonë.